Qëndrojmë bashkë se na hapet po, muhabeti dhe nuk ka një lider që të jap direktiva, bëj këtë, ik po. atje, ik andej. Po. Edhe unë nuk S'ka për të mendoj, ndodhur kurrë. Sabina për shembull tha çfarë, se Iliri mendoi se të Armiri. zgjidhnin. Kur thua Jo, Sajmiri është Iliri. Armiri. Kur them Sajmiri, Sajmiri t'ja lëm, Sajmiri e ngatërroj me Mirin, kupton? Prandaj e them Sajmiri. Po, Armiri. Po. Tani, po thoja. Iliri çfarë, se ti nuk ishe prandaj. Mhm. Iliri tha, të zgjedhim një lider, tha, që t'i ndajmë punët, por ishte Selimi që edhe ishte ulur një pozicion mbi të tjerët, edhe nga që është kështu sociale me gjithë ti e ke pa, kupton? Edhe tha, është e rëndësishme që thjesht t'i ndajmë detyrat. Filloi dhe Brikena, tha, ti a e pastron banjon, ti a e bën këtë, a e bën, pra ram dakord, nuk është se i ndau njeri. Po. Kupton? Por Iliri po thoshte ta zgjedhim, ta zgjedhim. Dhe Sabina tha, jo, nuk e zgjedh unë, tha, sepse duhet menduar mirë. Se Iliri tha, të vëmë filanin, nuk e mbaj mend se për kë tha. Mhm. Jo, i tha Sabina, sepse kur zgjidhet, tha, ai ka një se varet, domethënë mund të marrë një gjë shumë të mirë. Marrë një Po, avantazh. një avantazh shumë të Po. mirë. Kupton? Mendon që unë do të zgjidhem ndonjëherë lider? Mendoj se po. Mendoj se shumë shpejt do. Mendon që mund të më zgjedhin vetë banorët apo në një Jo. televotim publiku? Edhe televotim, po edhe ndonjë lloj loje që do duan të të nxjerrin keq edhe do. Okej. Se di pse Më thënë, kam do më kështu. çojnë në krye pastaj për ta sabotuar gjën. Jo, mendoj se mund të ndodhë një lloj, për shembull, si vitet që ka, që kanë kaluar, që ka ndodhur një zinxhir për shembull dhe njerëzit Po. janë munduar që ato që s'kanë shumë lidhje dhe që e kanë një natë, domethënë, Mhm. e kanë lënë në fund, ndërkohë Po. që i fundit ka dalë ose e kanë nominu gjithë ose Po. Kështu që mund të ndodhë edhe kështu, edhe mendoj se i ke ca e ke krijuar, domethënë që në fillim këtë pjesën e avantazhit edhe duke qenë një urryer. Po, mendon që jam i urryer? Se është I fjalë që urryer, më, jo, është mos ma merr kështu kur Jo, them i jo, thjesht urryer, domethënë që mendoj nuk që deri këtu ka arritur. Antipati, jo, jo, Sepse varet se antipati. si më duhet shikimi një syri tjetër. Jo si e shoh Po unë. pra, jo, unë e shoh që thjesht e kanë antipati, domethënë, por edhe duan të të përdorin jo për keq, po të të kapin, Krijohen, po, po. të kapin situatën se e shohin që ti